të nësaj nga kryesia kuvëndit. Si pas ligjit, data efektive e transferimit butrintit, si që qëhet afati për fundimtari transferimit, është data 14 shkurt, pra dita e nesërme. Dhe kjo do duhet të firmoset nga Ministri Ri i Ekonomis, Kulturës dhe Inovacionit, Zoti Blendi Gonqe. Pikërisht në lidhje me këtë afat, jam njoftuar nga punojësit komtarë të parku të butrintit që përfajsusit e a dëfës konqensionarit që ka marë konqensionin dhe konkretisht një nga këta menageri i projekte dhe zoti Ilir Parangoni, ditën e premte ka zhvilluar një mbledhje dhe ju ka kërkuar punojnësve që t'japin dorheqen, pasi që për pak dit ata do t'marin parkun dhe do duan stafin e tyre. Ka mbi dy muaj që punojnësve të parkut komtarët butrindit, ju thuet në rrugë informale që duhet largohen, por tashmë është kaluar në intimidime. Si deputete e Sarandës i dënoj me ashë për si këto akte dhe do të mbroj dhe në fund punojësit e shtetit dhe ju bëjë thiri që të mos intimidohen dhe të mos e japin dorheqen që ju kërkon a dëfëja. I njëti menageri a dëfës është aji që i dërgon të e mele një personaliteti botror të UNESCO, si që është Gjora Solar, që të mos fliste për planin e dërkushëm të paguar nga dëfëja dhe të afshin të atë sepse aji nuk parashikon të një koncension. UNESCO në fakt në raportin që ne kemi marë nga gjukata kushtetuse, e thotë qartësisht në faqen 34 të raportit, në faqen 32, në faqen 24, që punojësit që administrata e parku të butrindit, do duhet të rruhet në gjithë rast që fardoj që të ndodhi edhe nëse do të zhidhe të jepi një koncension kundër asaj që thot UNESCO, sepse ata kanë ekspertizën, sepse ata kanë bërë një punë të shkullqyër, sepse ata njojnë edhe trendin se si është punuar dhe që ka nevojë butrindit. Edhe këta nuk e kanë marë parasyshë. Unë sot jam në këtë deklarat për t'i bërë një thirje publike Zotit Blendi Gonxe, Ministri të ri, mos u bërë një pies e një skeme kriminale, mos e firmosni dorëzimin e butrintit më 14 shkurt, ndërkohë që gjukata kushtetuse po e shqyrton qështjen dhe ende nuk ka një vendim për këtë qështje. Mos e firmosni, kur sot e dim të gjithë shqiptarët nga raporti unesco që UNESCO është kunder dhe që raporti e thot shartësish që është në kunder shti me konventën e Parisit dhe përpasoj me kushtetutën e Shqipëris. Mos e firmosni, sepse rezikoni që të shkatroni butrindin me isorin, me identitetin e ti, rezikoni të ahishtni dhe nga lista e mbrojtur unesco Zoti Gonxhe, në CV-n tuaj publik e un kam lexuar që keni shkruar me krenari që në vitin 1998 ju keni qënë shef kabineti i Ministrit Kulturës asaj kohë e Dirama, dhe keni shkruajtur që keni punuar për zhvillimin e politikave mbrojtëse dhe të qëndrushme që u finalizuan me mbrojtje dhe njojën e butrintit si par komtar. Dhe shumë mirë keni bërë që e keni quajtur arritje, se ka qënë arritje, Por nëse ju firmosni sot transferimin e butrindit, ju do të firmosni të coptimin e ati parku komponës. Një e koncesionarit dhe ca pjesë të tjera për oligarkët e tjera. Dhe do tjetë e kundërta e asaj që ju thoni sot koklar që keni bërë në vitin 1998. Mos e firmosni tjetërsimin e historis dhe identitetit komtarë. Si minister ju duhet zbatoni kushtetutën dhe të ndishti interesin publikë. Për këta arsye, ju nuk duhet lejoni që koncesionari t'i bëj presion punojësve të shtetit, por dhe nuk duhet lejoni që ta transferoni butrindin dërko që jemi në gjukatën kushtetuse. Pondishtë një tina zhupën nga kërësia e